Në datën 2 korrik. Ora 17. Një aventurë e re të prapë. The writing's on the wall. Në Diamond Resort. Aleluja. Do ham në mesatë. There's nothing left to say. The pain you left inside is gone. Është kepi bipave. Si jemi atë të prapë. Se ideja që jam shumë smur sot edhe s'do flas shumë kaq s'do flas. Kush është smur? Sa do flas? Unë do na kursej rolin. Edhe doja të vaje një dolli për gjithë ju. Po. Në fund do ta vazhdoj me veten time. Doja të ngreja një dolli për Gertin. Djali që ka folur më shumë Big Brother. Që s'u mbyll goja një moment. Vjen sot për fituar një tjetër kompeticion. Uri me Gert. Jam Gerti, besoj një pjesë e juaj më njohin tashmë ndryshe nga Bigu që shumica juaj nuk më njihni. Morra ftesën që t'isha pjesë e kepit edhe më dukë interesante, besoj një aventurë e re, një farë pushimit edhe një farë qetësimit njëkohësisht. Pres që t'jetë një eksperiencë interesante që do mbetet në memorje. Livia, vajza e cila gjeti dashurinë e jetës në ekran dhe sot ka plot tre fëmijë. Me Vlanin, i cili nuk la format pa provuar në televizor dhe prapë vazhdon të jetë single. Zuar, faleminderit shumë Cecile se erdhe ditët aty të thirrë diçka nga vetja jote. Faleminderit. Faleminderit shumë për rritje. Inshallah po shohim në gjë. Hey, si jeni? Un jam me Vlani pra, tashmë një pjesë juaj e madhe më njihni si me Vlani përputhës. Sa po më ka ardhur një ftesë që as vetë nuk e di se për çfarë bëhet fjalë, po un shpresoj me gjithë zemra që të më shikoni pak më ndryshe. Jori, a do ti të bësh aleatja ime? Po. Se të duan tiktoqet. Buongiorno amici, jam Jori, por besoj që më njini. Nuk e di akoma se çfarë më pret, por jam gati për të nisur këtë aventurë të çmendur. Casey, kjo këngëtare e operas dhe baletit. Mirë se vjen program. Shpati, ky djali i cili rri shpatave të maleve, të smeret vesh shapon, po prapë është i lezetshëm. Cute. Tungull jam Shpati, pjesëmarrës në Big Brother, ku aty nuk mujtet me njohë Shpatin sepse ishte në periudhë shumë shkurt, jo për fajnëti. Gjithsesi, do t'jem në një aventurë shumë të re. Erisa, kush jeti? Hi, unë jam Erisa, jam Miss Prishtina vitin 2020 dhe Miss Universe Kosova vitin 2022 Runner 2. Ju në shta nuk më njeni, po në basë kësaj ftese që më kanë sill, besoj që do më njeni halë më mirë, dhe do keni mundësin të më shini jo vetëm si e bukur, po të më njëni pak prej ofër. Edhe një doli për të lushnjarin që gjuri dy herë në Big Brother, e në driti, ta është të treta vërtet. E drita e vërteta. Zuar! Zuar! Unë jam Ronaldo Sharka, të gjithë më njëni si gazetar, por këto herë në kepin e vipave do të visi konktar. Të bëshakas, më kalën mëndja akoma. Kam të gjuar lartë e poshë që do e në ca quna me muskuj, edhe unë jëmë gati të sfidoj me muskuj të mirë. Ta një quna do në shërbeni qip për ngrëm? Po për në idhë pak të bëni qip për ngrëm? Së gjeni qip jo, të da një. Gentleman, please. Kush ku shkua qip? Asë në panjasi po e apun se ku. Kush ku shkua qip në hamë shabat? E kipin dhe. Rujën e bajkini. Ta okej. Ja, që të më sopa. Amore, si desë. Rutolla. Bravo, Jori! Cheers, tash i dhe një juve. Përsmet. Mendimi i parë ku merr dhe ftesa, thash mos merr në ftesë për martesë, po... Ronaldo Sharka, gëzuar. Gëzuar me bëmë. Të pacim. Që gjithë që të kemi. Rop. Në shalë të kemi gjithë mos. Falimderit. Pa ti do jemi të mbaruar. Se po të shkon projekt. Marshallah, marshallah. Marshallah. Nuk e kisha imagjinuar veten kur që do isha me një reality show me ti bashkë. Do të thonë kjo është ëndër për mua. Unë thamë sa do thosë, unë me duha ka i shumë minuta. Ja dhe kështë atë normalitet. Ka që pa. Jemi shumë komplet, dhe më thonë, karakterë ndryshme dhe nuk e di se qa mund të bëjmë atje. Kam qenë fanë si jo t'i zjarë. O, falimderit. Me ndonë t'i që do gjështë njëse. Do një autograf. A do një autograf. Unë jam Casey dhe besoj jam një shumë mirë. Këto do jem pushimet më të çmendura ever.
Gerdi, po ti tash je në lidhje po si je? Se Big Brother thes je. Jo, pastaj dole ca intervista. Thashëm. Unë lash e nik, kush ka dashme kuptue ka kuptu. Kush ka? Dhe se do ta pyesim vazhdim, do t'ja zgjidhim vash. Ash dakord te jo. Tash ti u bë puna, u bë. U bë rruga. U bë rruga tash si bën më për shtypje. Do të thonë një lidhur, thua. Po, e ka thonë jo. Jo, ka marr vesh. Kam dëgjuar që vazhdon ai eksi jote dhe të shkruan. Po piqi, moj piqi. Nga do të të kërra të single? Single? Jo, jo. Se gjithë pysin dhe më të në përkaj. Kërra ka në Shkotra. Dhe më të në edhe ti lidhur. Po. Po hajte një brindin si për ti, pra hajte gjithuar të rrëzikua. Po të në shikshu, është grupë po vakanca familja kjo. Okej, ti që u mëlla ja puna me Krisin, u mëlla së mëlla se mor me vesh ta mo. Kriz, se mori vesht, është mbyllë jo. O mbyllë? Se mori vesht to. Po se mora maj vesht? Po... Shëroj jo, po të shëroj jo. Po të shi... Që të në bini ju? E që ka ka my u tua, i gati për shamu kot me linë, në i gjoa, me ne... Se, e shumë mirë, por, never say never, kështu shë... Tu pa. Ka po kesh për pufën, ti e kapë edhe kepin tash. Ja jo, unë jam Livia. Më keni pa ndo situata në për pufën, që jam super, super low, kështu që meritoj pushime. Edhe nga rëftesa për kepin e vipave edhe të shkoj me tanë qef. Po isham përputhën nuk ka valë dhe ka që mirë, po kam dalë mirë dhe me fanë, se ma mirë se po përputhë me njës që nuk ishim përmë. Ma mirë këtu atje. Po të shta po shofi, për asë janisë, kushin ti. Janë dy personaje kepit, që me njanin prej të dyve kam një muhabet vjetër, po me këtë tjetërin ka dy muj se që njifemi edhe nuk e di. E kena fillu si shok, po... Zuar! Nishtë kujdes gota. Do me thonë qenë kemi flakë fare për të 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 Si po të dukemi si fillim tani që të shumë mirë, shumë a mirë prej ofë. Mendoj që do të plashemi atje? Besoj që kina mu plash. Rënda, a i fje për se e sa krejtë. Mendimi parë ishte një sekundë, këtu do nga bënë qifta, po. U shkrive. Po të dike për përputën. Po të kasër muskët. E jo, një modele. Si të modele. Pas të arti karikun, përta. Po të arti karikun. Jo, ma e bukë që ti. Dhe pra, do shkëllqeshtë. Mis shfarë, mis Prishtina në vitin 2020. Ja, dhe ne pas kemi një mis të mulinës, nuk marrët dhe. Disa prej tyre nuk i njo fare. Besaj, të ti kam besim shumë që keme bo performant. Edhe unë. Falimderit. Je shumë pa një Ronaldo. Shumë spondaletu si qeshë. Me që ola pa shkrije që ola, se bash, ma sëndaj fix për verë. Ua, kërë të spondaletu si qeshë, ori. Ju të dënë, juve të palestrumit, tipa me se puna im t'i vini anash. E marrë si? Juve të palestrumit që dhe tua, më vishë Allah shkrijesh bërë të kësë për dhe. O, për shotin. Për qa t'i manash? Si? Për qa t'i manash? Për qa? Bërë ironi me shëndetin. Ju rrini 5 orë para pasqyrës, bërë një foto? Më sri para pasqyrës, 5 orë. Ale, më këto të shi, në tregoni me barkë. Pa bra, me barkë, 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 me bar Mendimi imi parë ishte a do kem energji edhe fuqi suficiente që të përballoj një tjetër reality, por pastaj e mora më me qetësi e thash okay, do e bëj. Okay, sa mirë. Ai ishte askoshë vogël shumë tani. Vogël shumë tani. Shumë ka shumë mirë. Po ti është eksperjenca e parë. Po, është modë. A dhe? Tash shkoj tani për dukut interesante. Shumë me datet? Ha? Po ç'date aman. Trasha. U trashe? Trasha, sigurisht. Jam dhe smurë. Pse? Letë bërë. Kime një strategi në mëndim? Letë bërë, sigurios. E, po Nita, pëse s'ka ardhë, ma? Nita? Po. E do në djesë të vinë të Nita? Do t'ishte Nita. E do i Nita. A po ka ngella koma në shpinë e bigot. Po më duke se kur më kuptoj që dhishe ti, tha jo. Jo, e se përbalohet do të. E, pa që ka me si të duke në toke pistat, lërë e një tëmë. E di që po të bëja të një dhe më pjotje. Vërtet? Po. Po të bërë një pare. Po unë thejmë unë t'i Casey. Në që këptim? Jemi grupi. Mhm. Do ndajmë grupe, thua? Ja, ja. Kemi qik më shumë kimi, ta që të temi. Kemi më shumë kimi me një tytë. Okej. Edhe një kemi nga tytë. Ato dy gotës i njofë shumë, që nuk i njofë as pak. Me Vlani nuk e njofë. Okej, Gerti dhe Shpati janë në regu. Me Vlani në njofën pak a televizori? Aja, unë se kam parë.
Do preferoja që në këtë kep të VIP-ave mos ishte vajza nga Kosova, Erisa më duket, Livia gjithashtu, Gerti gjithashtu dhe me Vlani gjithashtu. Mendoj që me Vlani kam mbaruar ciklin e të kërkuar Edmundse në televizor. Ajo Erisa. Se njof, më për zotin. Nuk e njof. Po tash ti njef të informacionin nga ty. Të showbizit, po nuk e njof, po? Livian. Livian pak nga përputhën, kur kam qenë pionist. A jep dhe një informacion. Që asë të gjithë, dhe. Ti si erdhe në këtë program, në qifte, po? Po bën shaka? Me qëfar statusi? Unë jam... Status vegetativ. Status vegetativ e ashtu dhe ri. Jo, e dëshurë, ojë. Jo, jo, jo. Okej, super. Absolutisht. Hajde, ikë, së më gjithëm. Ti stridët panerë. O fikë të ulinë panerë. Normale. Erdëm, erdëm. Ma si qa një motë, ta është një fare. Një orë, më stërgoj që të folë, ma? Pa, besi. Si që të thash? Ate, Roni më tha që... Besprim. Shne që unë datë ju? Kishim mua betë. Unë datë nga tufo. Unë nuk e se kam bërë studime, studimet i bërë Ronaldo Shark. A do të shpat! Me luftu Turqit. Umër, se zdu! Një show vetëm unë, Jori dhe Casey dhe disa personazhe të tjerë. Unë jam shpot ka sopi. Unë të vinë nga Ducati. Mirë mbrëma, o njerëz të bukur. Ua! Hej, përshëndetje, unë jam Kiara Tito dhe nga sot e tutje do më shihni si moderatore në kepin e VIP-ave. Rikthehem mbas fix 6 vitesh në Top Channel, më kishte marrë shumë malli, më erdhi ky projekt shumë i bukur, i cili mu propozua dhe nuk e mendova dy herë. Gëzuar? Ma jatë diktative. Unë Kjarën nuk është e kam pa shumë si prezentuse. Sot jemi mbledhur për disë o kepin apo për të bërë baby shower? Jemi sinqert, mendoj që kjo emision, kjo format meriton të një moderator si Ronaldo Sharka, por që ja ku jemi, le të njemi. Kujdes. Për të zhvendosur më pas në një resort super luksoz në Turqi. Alo, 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 alo. Kemi detaje? Jo, detaje më shumë nuk ju them. Po Luizi të na vi, Luizi? Mund të vi dhe Luizi. Kepi do të ketë special guest, do të ketë ftuar special, të cilë do të jave një tjetër atmosferë, po themi, vëndit. Dhe janë tëftuar shumë interesant, tëftuar që kalon gjëra pezull, përsa i përket mardhënjeve me banorët e tjerë. Kështu që u me zi po presë të shikoj se gjdo ndodhë, njësoj si dhe publiku. Unë di që kjo do jetë një verë shumë të shmëndur, dhe ju jeni të përzjedhurit për të shumë pjesë e kepit të VIP-ave. Tani, kush do jetë me të shmëndur, si me ndoni? Kush do jetë aji që do të atë djegi parë të dhe? Gerti, sigurisht. Duke njërë natyrën e Gertit, mund nga surprizohet, mund dali komplet ndryshe nga qëfar e kemi parë në Big Brother. Ja, ne të urojmë shumë suksese në rukëtimin të në të ri. Do t'a bëdhe një këzuar për vetën time. Suar për Kjarën! Se janë shumë e lukëtë, shumë për pjesë e këti projekti. Në pafshim e projekte të tjera. Do shioj dhe unë këta aventurë bashkë me juve në Turqi. Kër i tregova Luizit për herë të parë, faktikisht ka qënë i pari person që unë kam telefonuar, në basi mora telefonatën për të qënë pjesë e këti projekti, dhe ishte shumë entuziast. A i gjithmonë kam bështetur në gjdo ide, në gjdo projekt që unë kam pasur, dhe
më tha direkt, bëje, pse jo. Kam një pyetje. Ç's duhet? Teshi u martove, ndrove me emra, ke ndru pasaportën që të marrë, a ke Kjara Eli, a Kjara Tita? Do të shojmë nesër kur të nisemi në aeroport. Pa, si familjore. Do të bëj live. Ja, kur vjen kja për Ronaldo, sa sikure, së fëmën, më vjen të vizë, ti e personi të më banë, personifikimi. Po, qëfar prisë nga kjo aventurë, më tregoni pak, Ronaldo, qëfar prejtë? Gazetari, gazetari, jo. Ta të bëj unë, stesh bëj vipat. Me thënë të drejtën, u mendova shumë kur më erdhi kjo ftesë. Isha në dilemë. Dhe u konsultova, më fal, u konsultova me tre menaxherët e mi. Dhe vendosa për po. Domethënë për tesha kafe, një ditë bukur më shkuan në Olca, as ti pyetje jo fare, thjesht Ronaldo, je te kepi VIP-ave. Mirë thash unë. U sill pasaportën, do gjë. Jo, mirë, mirë, ftesa më thon drejtë mrat fikë se mendova se lexonte Big Brother. A, se do të fusë të vitë tjetër, a? Meritoj, meritoj, meritoj. Nartë të shkjo asha me busën, s'pëtim shka... E meritoj. Zdo doja që ti shta aty. Po ja këta që si një farë. Për kepin e VIP-ave dhe për këta aventurë. Baj takuar njerë hyremin atje nuk i gjenë. Ronaldo, mos të dono nesër, e? Ti më duan që jemi në aeroport. Thank you, Kjara. Thank you. Thank you. Thank you. Që është e Risa, ka marrë me ne. Jemi njësë shumë vonë, kemi mëri pastaj po thuaj se në mëngjes. Më ka duk rruga shumë e gjatë. Kjetë veti që e rëndë. Gjertis. Ishte ora 3 mëngjezi asaj nate, kur djali këti stafit Gjulio merë të vazhdimisht në telefon. Unë isha në gjumë të këstudio Casey, Sabiani po kërhiste në katin e dytë. Ishte një nate furishme dhe e frikshme. Gja u njësa nga shpija, u njësa me tërë, se i morat gjitha gjyrat, edhe kur shkova në Tiran, kisha arru karikusin e telefonit, ndërko kisha 3% bateri. Shumë e loshme, në fakt, se u njësa nga Shkodra, që nga ora 2, u do të tishim këtu tek topi nga ora 4, kështu që pak strapacim pas taj u do të njëseshim direkt tek aeroporti, kishim tranzit nga Stambolli në Bodrum, ishte pak e lodhshme. Unë kam pas super emocione, jam pak frika cake për avionin. Ja se kam frika avionin, po jam kështu që gjithmonë kur kam e marrë një avion nuk flej, kështu dalë si zumbi, plus valigja në moment fumit, kështu që kam rritë vonë, dikush më ka bërtit, gjanët i fje fju. Unë gjithmonë jam më energjike e grupit. Në fakt, isha me 2 orë gjumë, mendova që dhe isha shumë jo në Terezi, po realisht isha super e lumtur, thash, dhët një eksperiencë e re. Hajde të bëjmë qef tani, se bo më kam para ty shumë të ngurt në Big Brother, thash, të regojmë i qik realitetin, se si është kejsi. Që në mëgjes, me ato butalishet e mija, që së më bëllet goja tërkon. O, para ka pedja. Një mëngjes. Mëngjes, në të një që mëngjes. Që do të iki nga kamerat. Po, kërë njësëm ishim gjithë të lodhur të raskapitur, edhe unë kisha bërë valishe dhe në orën 3 i gjusëm të mëngjesi, në orën 4 i gjusë ishte njësja nga Top Channel, isha super më vënes. Qërë, shiko. Qësë të bëhë eqë? Të këtë dojë me e fukë? Po këtë dojë, o, të dhe letë e tjive, këtë dojë. Këtë dojë më qëtë më? Dhe më fukë. E, për aeroportë? Bravo. Kjo duhet bërë. Valdi, po dhe i valdi gjatë të imë.
Casey më duket s'ka flajt hiç, nëse zgaboj. Edhe e kishte atë energjin, por u shpenzum derisa arritëm atje. Pastaj për Tokyo. Si fillim energjia ishte pak e shuajtur, sepse shumica ishin pa gjumë, kështu që ta shikojmë si do jenë vazhdimësi. Ne jemi gatruar, kemi hyrë në një hyrë. Në një hyrë, e kemi nga të. E ja ka ndru se kështë vend e lidhje. Në kështë të teorisë. Në umë e avionin. Po dhe tani po futemi prap në aeroport, po bëm një kontrol tjetër edhe do marim autobus. Dhe bukra ishte që ne që e kishim gatruar në të vërtet, po thonim që ku vajtën këta të tjerët? Si e ka ngatruar, si në lanë e këtu, ndërko që ishim në ata që kishim nga bi. U afru me vlani dhe i tha shpatit që u ngatru për fajt lidhjes. Unë nuk besoj se shpatit u ngatru për fajt temë, se ne ishim kështu, po aty me vlani të regaj pak në është ta një pjesë gjeluzie. Mendjen të Livja, jo, faktikisht, këto supozime i bëjithoj njerës për shkakshe me provoku në është ta. Po gjithë se si mendin se kom pas të asë njëra, thjeshtë e kisha mendin si me ikë dhe me fluturu, të asë një tjetër. E kisha i halin e vetë, që mos për jamarim Livjen. Shpresoj të marim qik energji nga ambientin të Turqia. Kja është e lirë. Që më thamë? Sa euro? 1.4 euro. 1 euro e 20 cent? Po. Ua, po që ka më të e? Po qa shopping bërëm, unë bleva dy maska, dy gjëra, se kisha ruar gjitha gjëra që kisha në shpi, kisha ruar shumë make-up e me gjëra dhe thash, ajde kesi, marim 2-3 gjëra, maska, deodorant, pambuqe, bulaliqe, në përse bërëm shopping. 35 euro. 35 euro? Po. Po, kjo se bje. Unë dhe Jori u vënduam se kemi qik qef të shopping, aqë më tepër në aeroport që janë qik gjërat e më lirë. Thamë se jo, të qofim një 2-3 gjëra që në mungojnë. Riza ka qëndru pas meje sepse ishte vetë një prej Kosovës edhe ishte i rapor e saj. Normal që ju deshke me qenë prapa meje ose qka dhe që të ndodhë me ditë se qka pëndodhë ose mi e apë një sëqarim, një spjegim. Një me shpatin jemi me që dhe jashtë dhe normalisht dorim e të se vetëm ato e një për momentin. Gja parë sa arritëm, unë kam shkuar në toalet me vrap, se barku i kemi ngrën pa fund aty në avion. A se vësi shte kemi? E dash? Kërë si pilot? Qa përët? Një dy... Erdi kjo Gjaferi një herë, në valem e të shumë, a jo, të dërgojëm një sërvitë që përëse, më mirë fika, se si avion për në të da. Më përët me... A një e soj kërë. 5-10. Edhe këtu i kom të hollët. 3-4. Mos jetë tu i ra shumë shpeshti. Na, ama to, na. Që i kështë? 700, së i bje. Unë asë lekt, asë lirat nuk i kuptoj.
This. Ishin ato që i nëjë thojmë në tek ne Kosovë kiflet, me një formë shumë interesante dhe së disha cilin me marë, që që... Së po ti cilin formë me marë, trijat mira. Jori, e meritojmë të jetë luksi. Në bodrum, në autobus me drita, shipe, ku i ke ta të drita, i shipe dhe të luk. What's the story of this city? Ta shi, ajo pjesa e furgonit, në datën, karikën, vërë muzikë pa fundë, kërcujem, pasa ishim edhe të ispiruar nga gjitha pamje që ishin njashtë, teti. Wow, bravo, Roni! Për pak sa nuk tim qafën aty se frenon të aji turku, shoferi turk. Si është ajo kënga? Shoferi... Si është ajo shoferi do? Apo s'këndohet kjo, s'këndohet kjo, se s'është për shme pitë. Resorti, që t'ju them. Në hymje nuk e prita që do t'jetë aqë loks ose aqë i bukër. Ta e përshtypjen që do t'jetë i thjeshtë të diçka, por kur futëm rana, ishte... Spari ishte mikpritja shumë i mirë, prej stafit që ka qenë aty. Ishte njëra nga ato shqiptare, cila na ka nejtë shumë gati, dhe shfrytëzërosin me falendëru shumë. A, resorti ishte... Yll fare, super i bukur, super luksuoz. Tito. I pa doma, gjë gjën regull. Okej, zbristin pak të poshtë, se kam diçka të rëndësishme për t'ju thënë. Ja, 2 minuta edhe erdhëm. Okej, qau, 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 qau. Mirë se erdhët në Voyage Hotel. E din që këtë vit Kepi nuk e ka për qëllim që t'ju mësoj të rezistoni të ndimeve, për kundrazi. Këtë vit pushimet tuaja do t'jenë pa regula. Dhe mbi të gjitha me telefon, se e di që ankojeni shpesh, por mos rini shumë në telefonë, si ndjeni? Të strapasuar, të lodhur, se ti e veshur e kuruar shumë. E di që jeni lodhur. Pa tjetër, po ne kemi... Ajo, mas i bodukën shtupe, adhorem një lullë. Falimderi, po mërë me të mira. Kemi të strapasuar, urime kjara për emisionin, urime për dasmën, të erdhën duar bosh, po jap një të rënda filta solo. Mjaftonë. Po, e gjithë klasa. Tani jeni të lirë, të nisni pushime tuaja, mos haroni, filmoheni kudo. E di që jeni mësuar 24 orë me kamera, nuk e keni problem, me gjitha të mund t'ju shpëtoj në një moment këshu delikat, jam e sigurt. Në da hyrë e fshevrat. Jeni gati të filoni? Po! Edhe të filosh një reality tjetër, direkt mas bigu dhe ishte pak si... E shpejt, por të menu që ishte me telefona, ishte afërdetit, kishte një ndjesi tjetër, që ishte më interesante, pra të ndaj më tropikale.
kam fillim apo do bëj ndoshta u vdiqa. Ne poem njerëz. Po më as po më duru faktikisht. Ata aty thanë se po bëjnë ushqimin shumë mirë. Po për zotin ikim tek restoran. Ma mirë, shumë shumë. Ajo gjë thonë. Nuk e di pse më duk ajo vajza aty te piano si stinita ide tek. O, zot, më ka bërë krejt zinita. Gjitha zinita duke ngoza dhe vashka. Dhe Mona Lisa të mdojë zinita. O, shpat, po jemi të rëshima, po shite ka Nita këtu mërë. Unë mendoja që Nita do vinte me neve. Kishte arë një bilbili vogë në veshë, më kishte thënë Nita do jetë pjesëmarrëse në këtë në aventur me juve. Pastaj nuk erdhi Nita, thashë që di. Nita nuk ka shanse të jetë në Turqi se Nita është shpinë e Big Brotherit, po pre të fitoj. Dog do thash mos ka gjelmendjet e Nita vëlla. Pak po. Ka gjelmendje more. Hajde të marrim një video call. Për me Nit, po për zotin me Nitën po flisja. Hajde tash. Po i thosha jam. Çap, do të më thirr direkt. Do më thirr direkt. Ulo. Shala po na hap. Se mos të shas kneja sa ne as. As kneja sa ne as kne. I shala e hap. Nita! Hi. Shyre moj kë kam këtu. A mungojnë syta e të Roni? Unë Roni jam po shife princën e kalë të këto. Këtë tjetëri. Shyre përnaj meme, o shpat. Shpatit shpirt. Po qaj ke bërgë? Po mund të pash. Lëre, po qaj ke bërgë të djali që i ka ngellur mëndja të këtu? Se gjitha femrat që shef në Turqi, thot një qyre morenitën, Jo, seriozisht se kur kem të folë për urshim, se deshte më shumë ongër bok, edhe kur e pash njona ishe të lujt piano aty. Edhe ku i thash, rrën, thash, qëmërës si Nita mu ka do ki identik. Edhe u lidhe në gjana, tha, roli, me njerë, thash, thash të afirën e ty Nitën direkt. E, po që e ke bërkti djali, magjia që i ka ngellë mëndjet e ty akoma? U keni shku, pëse së më keni të gjithë? Kam jetë në kryzë në gjiri. Kepi vipave shpirt, po që i ke bërë këti djali që i ka këllë mëndet e të këty? E ka marrë të klipe. Përveç kësaj, mos e ke kënduar, moj. Në kanatjera, ndo një peshqeshe, palë, qëra peleshi, ku diun që i ke kënduar këti nita, gjithë të regdarkë. Gota, i kena që gota, për dashni që na la, i qojna. Gota. Vazhdoni, mashtroni. Mashtroni të dy. Keni jo. Ja, ishte tekst. Onita, themi lajmë bukur, se s'kam shumë ko, se do ikim të hamë buk. Se vdicim. Unë dhe shpati të flimë bashkë, sonte. Jam gjeloze. Gjeloze. Se tërsoj shpati, se me këdo flimë. E kunder ta, e kunder ta. Shështë. E lujti. Më tirën edhe mu, pa nuk herë dha se i kërkova zarf të kuqë në skeme. Avantaj, po s'ka avantaj në të shpirt. A këtu e këtu imi të lirë si plumat. Nuk ka avantaj. Në të i pat, zarf të kuqë nuk pat, që se dash dërë se s'po vi fare. Mirë shpirt, vazhdo programin tënti. Vazhdo programin se shpatin e sistemojnë. Shpatin e sistemojnë. O Nita Latifi, o Kosova. Tje, po pëse se erdhe, mojem? Mirë, dëgjo shpati, po shikon Nitë gjëkundi këtu. Ja thash. Nita këtej, Nita ndej, Nitë. Shko piktur. Ej, po, unë po malë po biletën e po vjenë esër. Po vjen. Hajde, Nita, hajde. Hajde, Nita, po të presim. Hajde, se t'alirojnë në krevati. Qa, Nita. Mirë pofshim. Okay, I miss you guys. Hajde, Nita. Pofshim. Ajë se meme të bësh Instagram jemë. Tani, se marrë vesh se kush do Nita shpatin, do shpatin Nitën, zduan as njërin, fakti që shpatit i ka ngillur mëndja komet e Nita. Qa në bone me burë, njëherë të thashtë që po mu dok njëra si Nita, atë të thime njëherë me thirë. Atë pun kishtë edhe në aeroport, po. Vajzë, ja, kam njërin dhe shpitare. Nita ngelli gjithë ditë me Erizën. Me Erizën? Po. Cik-cik gjithë ditën atje. Cik-cik? Seriozisht. Çfarë është ajo cik-cik? Jo, dëgjoj, kam vënë dhe ure, unë sa nisem. Unë i shikoj gjërat shumë larg. Kan një sintoni së bashku, se janë gjithmonë bashkë. Kthej kokën anë qeshin bëjnë, Erisa ban kokën ke shpatullat e shpatit. Janë gjithmonë afër, nuk e di. E di që kanë një miqësi të madhe jashtë,
por shumë të ngjitur me njëri tjetrin. Kam bërë gjithë rrugtimin bashkë. U futu çfarë tek dhomën? Okej, kjo për të ardhmen fort. Po i thoya shpatit, hajde gjithsomi 2 minuta, hajde shtrim 2 minuta. Brr, Zilja vinte Erisa. Mo Erisa po do flet çum kemi jetë private. Po kemi orën e. Kemi çift i ri. Brr, vinte Erisa. Në kërkesë, jo single. Vinte Erisa prap. Singer. Single, single. Singer, singer. Single, single. Singer. Po kënoj me nitën. Po. Se ti ke pa në gjëtje? Unë i nua gjëra, këtu do jemi, do shikoni. Hajde ta shi për balon nitën, bashkë me Erisën e bashkë me... me shpatin e Dea Michelle. Po Dea, po i fute Dea? Kanë pas historin brënda, po më beti. A, u po atën, pa ja është gjë... Shpat Casanova. Don Juan. Don Juan. Jo, shpati shumë i thjeshtë. Ka njerë thëmë se di pëse s'duhet me nejtë me gjinim femnore se menoj njerë që e ki gjithë qysh diçka me atë. Kështë që thjesht jemi shok. Kapi more syzet! Mi më qikë drinë. Top Channel, kape lajmi! Kape lajmi, një pak alkohol. Kapi syzet, e ishë lojmit. Na t'ju kapi dëve, të shumë. Hajde! Nami goca! Të dy një gjithë kohë. Në zirë një qikë se latë nami një bërë të bardha, një bërë një qikë bajë në djeli. Ore, unë... I fëllë për vete, herë se më bardhë në qikë. 4 solarë e kam bërë edhe prapë qësa e bardhë një ame, wa. Po kalon Kjara. Ku është, po është? Ku e Kjara? Moderatorja jonë. Moderatorja e ekipit. A po prezentuese, si mund të qimë? Po prezentuese, moderatorja një të gjësh. Po më, ku di unë. Po si po ju duket, si prezentuese, po ju pëlqen. Kjara? Po. Ku di unë si ju duket juve? Mua mirë më duket, është në fushën e saj. Mua më pëlqen Kjara. Historia është, ka qenë Top Channel, të selekti. Iko në televizion tjetër, u fut Big Brother. Po, kështë dëshirë që të kishte një emision të saj, që të prezenton. Mu jemë shumë që e keni njoftë, e keni përjetu të shpia si ju duket në veshjet dhe moderatorëve. Se është njajta Kjara që keni në veshjin e moderatorës, dhe më thonë, si ju duket në rolin. Në rolin e kemi parë dhe e tjera, po. Jo, po moderatorëja jo. Ideja është a i duhe Kjara Skipi. Do më thënë, a i duhe një emision të aniveror. Se me ndonë nga i që pa thonë që nështë do bënd të një pauzë, se do mërë të pak me familje, më të gjëra, po me ndonë. Si? Se më duke se kur në një intervjist, pa thonë që... O, tek binjakët. Me sa mbajon mënd, ka thonë që, se më flasin për të zonjën e emisionit, që më së është vërtala, man, Kjara, mos të gjonë moj! Ha, Servil, fillove të në kërë të gjëra. Filloj Servili, filloj Servili. Se ka thënë që nuk do merë me televizion, tha për një periudhë kohë. Po pra, dhe mund kjo më bo pak. Po, Mati Luizi, po shifja Instagram, kishe bërë një kështu live me zarfin e zit, kishe përmend edhe ty. Aha, po, e pa, që pas në kishte donim nga vllai Mouth, edhe një nga donimet ishte përveç se të bënte filme Olta, ishte që Kiara Tito është detyruar të bëjë emisionin tha, që e drejton Olta që bën përputhen. Me sa duket, nuk i kishte Dani Nati me përputhen. Tanë son personalisht për shembull, duke marrë parasysh nivelin e famës së tillë, që mendoj që po bën miliona. Është personazh momenti normal çifti. Më duket shumë e hallakatur për të prezantuar, domethënë për të marrë me një angazhim kaq po është për të thënë bravo mendoj unë. Po nuk mendoj që Kiara është në fazën e vet më të mirë për të marrë një emision për sipër të ta prezantuar. Fama është e rrezikshme, fama është e vështirë për të menaxhuar. Në fillim mendova që është pak herët dhe mendova që nuk ndoshta ngarkesa e gjitha gjërat nuk do jetë gati për të prezantuar, por me sa po shoh është super okay, më pëlqen. Si do të thonë zoti Luizi këtë luftën e përputhen brenda shtëpisë, pa opinionistë përputhen për çdo ditë. Gruaja po do më thonë, ja kjo është ajo gjë që mund bezdis kthej e kataktesh gjithmonë përmendin përputhen si opsion, pastaj gjithmonë po me ne merren, a kupton? Jo, do të thonë gjithmonë kapen me ish konkurrentët e përputhes. Unë gjithmonë e kam bosë pytje. Nuk kapin gjithmonë? Jo, e kam bosë gjithmonë. Jo, së është gjithmonë. Gjithmonë. Do nëse një person që bëhet, do më thonë, i famshëm Shqipëri, edhe nëse ka për balë një konkurent përputhes, gjithmonë një përmend se nga ku ke ardhur. Nga ka vjen, po. Unë mendoj që përputhen, në krahasim me Big Brotherin, nuk ose ka një diferencë shumë të madhe, sepse duke qenë se janë të dy një reality show, nuk ka një diferencë shumë të madhe. Jo, jo, nuk e kam për vete personalisht nuk e kam diskutuar asnjëherë, sepse nuk jam person që merr me personazhe që si Big Brother, si përputhen, si ngado që dalin, që mendoj që janë
pav dhe smetojnë fare zer hapësirë televizive. Nëse hapim rastin e për shembull Shefit, nëse disa prej tyre kanë qenë në emisionin tim, disa janë gjithandaj këto personazhe. Për shembull, s'kam qenë asnjë në emisionin tënd, kështu që do më thon. Për të ardhur ku? Do më thon. Me ato këngë që bën ti? Do më thon nuk ke për të ardhur. Nuk ta kam pranuar. Kërkesa ma ke bëu, kështu që nëse unë s'kam ardhur nuk është problem. Zotë ky si Mikela. Shuj shuj tuj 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 me pula deti. Oba me vlo. Tuj tuj tuj. Nuk e di, nuk e kuptoj çfarë keti me muzikën time në radhë parë sepse këngët e mia. Këngët e mia. Ti thua çka ke muzikën time ti nuk e kupton. Përpara se ne filloshim xhirimet ishte duke këndu një nga këngët e mia, domethënë një refren të këngës time. U tallën me shuj shuj, po përmend po me vlani ka kani oft. Pavarësisht se nuk ka zanin e Pavarotit o kujdush, me vlani ka ditë me shit vetin, kështu ja lumsha si thotë tani. Pse jo? Ja, një sekund, një sekund, një sekund, se ti, jo, o me vlanë, që nuk i përqin këngë këpana tjetër, këmëtoni. Me vlanë i këshë gjithë orë, do me thonë, okej, do me thonë, me vlanë, do me thonë, me vlanë nuk eksitohesh, nuk eksitohesh, se me vlanë i ka qenë për 2 vjetë rjeshtë, në qendër dhe vëmendje, se s'ka pas asë një konkurent tjetër. Edhe ti ki qenë aji që ti mund ke iftu në emision dhe unë s'të kam pranu, e para. E dyta. Do me thonë, këngët e mija numërojnë miliona klikime. Do me thonë, këta nuk i njëm veç flaka ime dhe unë. Po do thonë që i njëm publiku. Ore zotri, ti ke për shembull shumë kontakt. Muzik, mos ke lidhje muzikën, ti u futur për puthen, bëre ca views nga për puthen. Unë kam shkuar sepse doja fapi futi atë tre këngë, bëre ca miliona me ato klikime. Edhe vazhdoj ti bëj, edhe vazhdoj ti. Ti ke lidhje muzikën. Unë vazhdoj të jetë story, kam koncert në Polonjë. Vazhdoj ti bëj. Me Vlana e bëj halal, ti je super këngëtar, ti meriton të jesh tek teatri, opera dhe baleti, ti duhet të përfaqësosh Shqipërinë në Eurovision, që për herë të parë Eurovisioni të bëhet në Shqipëri. Vetëm ti me Vlan mund të ndalësh. Madje madje merr dhe Livian dhe bëni duet. Kjo është një ofendim, se përderisa unë jam afirmuar si artist, bëj koncerte. Ti YouTube, Google, ti nuk e fituar asnjë çmim, ti s'ke marr pjesë në asnjë kompeticion të rëndësishëm. Po, vin në vit. Po, konfirmuar. Po, Elvana Gjata. Po YouTube ka bërë ka fituar Asari bie që edhe ose të gjithë vitin ka më. Ore, ka shkuar në për festivalin e Noizi për shembull, që po andaj ne duhen shumë vite për të arritur aty. Ktojm fest. Këto e fillimet e mia. Atëherë edhe këngëtarët e tjerë. Ku i Noizit me të këllu tesh. Të njëjtën gjë. Zë po thot, nuk ka zë. Po. Të njëjtën gjë kanë edhe shumë artistë tjerë që ja kanë nis nga -0 për të arritur aty ku janë sot. Jo, realisht shumica këngëtarëve janë këngëtarë. Ne jemi këngëtar të Allavajit, do të kuptosh që këngëtarë të Allavajit janë këngëtar live. Unë mbushim mendjen me zor, unë mendoj që ky është këngëtar apo asnjë. Ti mendon. Do jesh mendimi jot. Po më është mendimi im pra, ti mendon. Bazon mendimin tim. Ti mendon, po nëse ti më thu, hajde në emisionin tim se duhet të flasim për projektet e tua, atëherë për çan ftos. O me vlam, po pse ke vajtur më? Ore, po pse për çfarë? Po le të them se pse nuk ke vajtur në emision. Po nuk kam dashur më shkuse, unë aty ku shkoj. Ku kanë shku gjithë, do më thëkë, që da që ishë rukëtimësit e mi që kanë qenë për puthen, unë s'kam shku. Se, po ti ka e... Në tonë se unë kam qenë më i veçanti. Se që kishë ti më i veçanti? Kishë më interesant. Që kishë ti? Kishë dhe jam akoma. Kishë shumë famë në atë momente dhe kishë... Unë zjedhë ku shkoj, e kupëm, kishë ku shkoj. Nuk më shduk i dej në Brazili dhe s'kam shku, që ti bëjë? Shef ti, që më... Nështë, do me thënë mesajet i kam pa mas 2 viteve që këm ka shkujt për në emision, ose kisha pa, do me thënë. Unë besoj që një njëri që i ka gjyrët e vetën të rezi nuk merët me punë të tjerve. Urime për profesionin e ri në Top Channel, se fal Big Brotherit, sepse do me thënë, edhe talenti jot nuk besoj që është 100% talent, se po t'ishe talent, në atë fushë ti po bën, do vazhdoj aty ku ishe. Do me thënë, fal... Ku isha? Aty ku ishe dikur, se do me të përmendë të ku ishen. Fal hyrjes të ndë Big Brother, zunë një vend tjep Top Channel edhe jem rejtë. Se po fal, ke peti ndonjë prime të Big Brother që tha Arbana Ronaldo i dhuroi një emision Top Channel? Do të thonë si e gjetë punën me Mik aty? Un kisha filluar në e gjetë me Mik. E kisha filluar. Do të thonë, si ti, do të thonë, që duhet një sekond, duhet i rikthej. Kur ti këndoje shuj me pula deti vuj. Po ti bëje story me këngët e mia, po bëje story me këngët e mia. Do të thonë. Kjo është ajo telefoni zotri. Kjo është ajo që un duhet lidh. Merresha me gjëra negative, po. Kjo është ajo që un duhet lidh me përputhen, sepse fal përputhes shumë gazetarë që si nifte as lagje vet kanë dalë pa fal intervistave tona. Po me Vlani s'ka pas kot të lexoj çfarë bëi Verdall se ka qenë gjithkohës kur nusën televizion, kur un dilja tek Daily Mail për investigimet e mia me Vlani ishte tur ku gruaj shkreti. Ai kushtet për Livia është ti vë, të skuqesh pa. Po skuqesh për Livia. Un po qeshje. Te ka qenë ai. Merë dhe mbusje. Po duket ai.
Me Livje, kush nuk e ka qef Livjen? Unë se kam qef. Gjot s'ka qef bukur. Ti pse s'ke qefi? Po themi që nuk është e bukur. Ne po themi që nuk është e bukur. Ti kemi qef, ti kanë qef. Se Livja është bukur ajulli për atë punë, s'ke çati shash. Po, për shembull, çan di. Kur flet ti, skuqesh. Shuj, shuj. Se pa ty nuk po muj. Flasim çik për këtë pjesë sinqerisht. Si ishte që unë njohë në Instagramit Nami domethënë. E pash edhe di ku do të dalë. Mori për Luizit se ka famën, sa thoshin e mori se është që vëmendjes dhe bla bla bla, sa thoshin që Kiara meriton dhe gjithë domethënë ka një publik të dyzuar. Domethënë përgjithësi publiku i dyzuar. Ti si mendon vetë në radhë parë? Ti si mendon vetë në radhë parë? Leje publikun, ti si mendon? Shumë të rradha janë ato që publiku është në një mendje. Po pra, leje publikun, ti si mendon personalisht? Çfarë mendoj unë? Po. Po mendoj që janë gjitha faktorët. Faktorët është një faktor që ka asnjë vëmendje së periudhës dhe shet. Vazhdoj të them, këtë emision e meritoja të prezantoja unë me gjithë respektin dhe dashamirësinë për Karen. Jo, në lidhje me ato dy kishë më bëjtë. Do më thëmë... Jo, në lidhje me ato dy. Personalisht flasë për vetën time, këto emision për shumë, unë them që meritoja të prezentoja unë. Jo, unë po... Po, në qështë marketing... Ti botoja për lidhje... Po, janë dhe në të njëtë në fushë. Pa tjetër që në qështë marketing u shetë më shumë Kiara. Po, përveç marketingu, po flasim për lidhje natyre konkrete. Po, jam pro Ronaldo, moderator. Nështë të më ta prezentot edhe më mirë, po besoj që do i shkonte më shumë figurës si një femre. Unë mendoj që Kiara është shumë e aftë që mund bëj edhe pa Luizin, mendoj unë. Kështu që nuk është ajo bazon veç të Luizit. Kiara ka bërë edhe para dhe do bëj edhe pas Luizit. Kështu që... Do vazhdoj të bëj. Edhe nuk... Identitetin e saj edhe me që... Nuk më pëlqen Kiara, për shumë. Me Vladin pëlqen si këngëtar. Edhe populli e pëlqen, aq më tepër ka bërë edhe një 2-3 bashkëpunim me babin tim që janë perfekt. Si puna jote me gazetarin. Një ta gjë. Një vetë me shqipëshën. Po pra, do me thonë, ti arrin të morës, ti ke një rogë 500 euro në mujtë, unë kam 500 euro veç në telefonat, do me thonë. E ta që mos i kapi të rogë, e ta që ti... Një sekund, një sekund. Tani, jo, ti themi gjërë si janë. Së shumë e ullë, që gjasë me... Do me thonë, a është i drejtë për drejtë. Që më ka i të bërë në koncertin, 500 euro? Një të telefonat. Një telefonat. Një telefonat. 100 euro ja ulti bashkë. Një telefonat. Edhe 200 euro bileta avionit. Sa për bilet? Jo, ata janë paguar. 200 euro hotelit. Ja, domethën, unë shkoj. Jo, ato i paguajnë ata që të ftojnë. Po nuk është drejt me ul as njëri as tjetrin. Nuk më ka pëlqyer më shumë Roni, se Roni më duk pak më i egër. U dhe ajo 2000 euro marrin për në 2000 euro e kemi kështu. Domethën, nuk pas dalje sa të Big Brother ti ke filluar të fitosh 2000 euro për një story, një reklamë ato. Jo, jo, ne i kemi pas marrë edhe për para. Ka që 2.000 euro, 3.000 euro, ta një ka vajtë më shumë. Fal Big Brother, normalisht. Hu, për histori, o me vlanë. Po të mojnë që fal Big Brotherit. Po do të amare sigurisë kur hynë me 30.000 followers se dole me 100.000. Po ti dure me zero, ose vetëm lagjan ka vajtë njifte. Ti, nuk po që ndosh aty shushushuj me 500 euro, u shufshë shala. Nuk po që të harë, nuk po që të rëmë që me 500 euro. Nuk mere me Ronaldo, sepse Ronaldo ka disa kritika që nuk përshtaten me karakterin ati, ja kupten. Ronaldo, qa t'i them, ik legend se jetu i folkeq. E mos t'a hap një barkun. Do me thonë, ti e paragjykues dhe gjeloz. Ka njerëz shumë të aftë. Ti e paragjykues dhe gjeloz. Po gjelozin ku e shumë. Momenti që ti paragjykon një njeri që tu ka arë nga zero, ka arrita majat, edhe ti ndërkoj që i poshtë ati akoma që ke shumë ma afsin ndoshta brenda menjes tënde. Edhe ti mendon që jam 25 vjeç. Edhe 100 inshallah, po. Që s'ka marrë un prime time dhe që kam i paft. Un bëj një emision që jam shumë i dërguar. Që jepet të dielave në diell të shoqëve shqiptare. Shumë bukur. Pasti ka nerva më ta. Jemi për pushime më. Ça bëni më kështu? Ti dole të gjesh gruan televizor për të bërë i famshëm. Një sekond, shumë bukur. Edhe arrita qëllimin. Faleminderit Zotit dhe arsive të mia. Ne falenderoj si mirë një. Po ndryshim nga ato tjerë. Ne servili. Një sekond. Domethën, edhe un kur kam ardhur me atë emision e dashurie, kam prezantuar veten time siç jam. Një punëtor i thjeshtë, djalë familjar, djalë me kulturë. Ke pse të viktimën? A është e vërtetë? Thuje. A është e vërtetë? Kam parë. Ë? Lajmet kam parë për në emision. A është e vërtetë? Që unë kam qenë me këmë tokë, kam thonë që kam qenë producent muzike, kam thonë që kam qenë këngëtar, kam thonë që kam lindë artist, kam thonë që kam lindë artist. Ure po të pyes, kam thonë unë që kam qenë dikushi, thjesht i punëtori thjesht, që si gjithë shqiptare. Nuk të kam parë mo. Ure ti në kipa shumë mirë se të kam thonë mësë duta personisht për herë të dy. Falti, avokati e ti. Avokati e ti. Ma kundërshtoj që nëse do të ulesh në vendit të ato është ma mirë se po diskutojmë atë. Nëse do të bësh pjesë e diskutimit, duhet të gojën ti të flasë.
diskutojnë, po thjesht po bëjnë një diskutim me të tek thjesht po e mbron atë. Unë s'po mbron atë, unë do të them mund të bëj një pyetje. Unë po thoja që ke marr pjesë tek ai emision për të njohur një vajzë, për shembull ose dashurinë e jetës, nuk e gjete, ama tregove talentin tënd. Siç bën edhe ti që duhet krijoj lidhje për të marrë vëmend, keni të ngjoj. Shumë thjesht. Kjo me këtë më të keq. Jo, shumë e vërtet. Unë mora vëmendin nga që krijova një lidhje. A të pëlqente ajo ai lloj loje që do të bëj sikur ishe lidhur me dikë që as nuk të interesonte. Si? Sa mërzitë më burr. Ose kuptoj çfarë lidhje kishte, unë po flisja për mirë, po thoja që je futa aty dhe pastaj tregoj për talentin. Tu pastaj unë zonë. Ne kam pranuar. Po ky mund të jetë djalë. Do dal kundra aty. Ky mund të jetë gënjur për asgjë. Momenti që po të thotë që ke gënjur, mos po dal këtu. Dhe shumë mirë që më konsideruaj dhe shumë mirë që më propozu. Po do si një nga smim për mëndanin? Nojzi, Jori, Lanë ndatë dhe Marti, në të dame të tira dhe më tira në shtarë së më bate. Janë disa limite që më duhet të kalohë. Adio. Unë jam special guest.